Përfaqësuesit e qeverisë së Kosovës dhe saj të Serbisë sërish kanë paraqitur qëndrime të tërësisht të ndryshme lidhur me gjendjen e veriut në Kosovës të banuar me shumicë serbe. Gjatë një debati me temën siguria dhe perspektivat në veri të Kosovës që mbahet në qendrën e medias në Çeglavica për Prishtinës, zëvendës kryeministri i Kosovës Haritin Kuqi tha se qeveria e tij është e përkushtuar për vendosjen e sundimit të ligjit në tërë Kosovën, duke pasur parasysh interesin e qytetarëve të saj. Ne nuk e kemi pasur logjikën e përdorimit të dhunës, e dini, këtë kemi thënë. Shpeshherë nuk ka qenë edhe familjare kjo para opinionit publik që kemi thënë, por kjo gjithmonë është thënë me qëllim që të mos krijojmë frikën tek komuniteti serb në atë pjesë. Por kjo nuk do të thotë që nuk do t'i përdorim mjetet e lehtëshme ndaj atyre që shkelin ligjin. Ai tha se problemi patjetërueshëm është ndërhyrja e Serbisë në veriun e vendit duke dëmtuar marrëdhëniet ndërtetnike në Kosovë. Ai tha se gjendja e paqicave kombëtare nuk duhet të jetë peng i marrëdhënieve ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Dhe serbët e Kosovës dhe shqiptarët e Luginës së Preshevës duhet të jenë urë lidhëse në mes të dy shteteve dhe jo si lëvizje për integrim të njëri shtet apo në tjetër. Tek e fundit po e përsëris raportet Kosovë-Serbi nuk duhet të reflektojnë negativisht në qasjen e raportit Kosova që i ka me serbet e Kosovës apo në qasjen që i ka Serbia me shqiptarët që jetojnë atje. Ndërkaq sekretari shtetëror në Ministrinë Serbe për Kosovën Oliver Ivanović përsëriti kundërshtimin e Beogradit ndaj pavarësisë së Kosovës. Izbijte iz glave da će Srbija priznati ovu nelegalnu nezavisnost Kosova. Ali danas to nije tema. Izbijte iz glave da će Srbija... Hiqeni nga koka se Srbija do të njohë këtë pavarësit për liqmet Kosovës. Hiqeni nga koka që Srbija do të bëjë çfarëdo që do të cënoj integritetin e saj toksor, tha Oliver Ivanović, duke theksuar se veprimet e shqiptarit njanshme të Prishtinës nxisin tensionin në veri. Në këtë kuadër gjatë debatit u diskutua edhe për incidentet e fundit në veriun e Mitrovicës që lanë pas vetes një të vrarë dhe mbi 10 të plagosur, përfshirë edhe një deputet të Parlamentit të Kosovës. Derisa zëvendës kryeministri Haritin Kuqi tha se incidentet ishin përpjekje për të dëmtuar synimet për integrimin e komunitetit serb, Oliver Ivanović shpreh bindjen se incidentet janë pasojë e veprimeve të Prishtinës për siç tha imponimin e institucioneve të saj në veri. Madje tha se hetimet e zhvilluara nga policia e Kosovës mund të kenë qenë në funksion të siç u shpreh dëmtimit të provave. Ndërkaq zëvendës shefi misionit të Bashkimit Evropian për policinë e drejtësinë Roy Riv tha se incidentet janë duke u hetuar nga misioni i tij dhe është e pamatur që të flitet për zhvillimin e tyre. Ai nënvizoi se ULEX-i do të vazhdojë të punojë për vendosjen e sundimit të ligjit dhe luftën kundër korrupsionit të krimit organizuar, duke paralajmëruar arrestime të mundshme edhe në veri. Ai tha se hapja e gjykatave në atë zonë, forcimi i policisë dhe doganave kërkon bashkëpunimin e të gjitha palëve. And the announcement of the ICJ decision, which hopefully may create a different political environment. Publikimi i vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë do të krijojë një mjedis tjetër politik ku Serbia dhe Kosova do të fillojnë të bisedojnë për çështje praktike dhe atyre të fqinjësisë së mirë, tha zoti Riv. Edhe përfaqësuesit të Prishtinës dhe Beogradit thanë se pas opinionit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë mund të priten bisedime ndërmjet të dyja palëve. Por derisa për zotin Ivanović bisedime do të përfshijnë çështjet e mëdha politike, për zotin Kuqi ato mund të jenë për të gjitha çështjet e hapura përveç statusit të Kosovës, tërësisë saj toksore dhe rregullimit të brendshëm politik. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.